Ylli Limani së shpejti në një bashkëpunim me Rita Orën. Këngëtarja me famë botërore me origjinë shqiptare Rita Ora ka surprizuar ndjekësit e saj në rrjetet sociale pasi ka filluar së fundmi të ndjekë në Instagram artistin e njohur dhe shumë të dashur Ylli Limani. Ky veprim nuk i ka shpëtuar vëmendjes së fansave shqiptarë, të cilët e kanë vënë re menjëherë ndryshimin në listën e ndjekësve të Ritës. Shumë prej tyre kanë nisur të spekulojnë për një bashkëpunim të mundshëm mes dy artistëve, që do të ishte një surprizë e madhe për publikun. Rita Ora, e cila aktualisht po shijon suksesin e këngës së saj All Natural, duket se po i kushton gjithmonë e më shumë vëmendje skenës muzikore shqiptare. Nga ana tjetër, Ylli Limani është një nga emrat më të spikatur të muzikës moderne shqiptare, i njohur për vokalin e fuqishëm dhe projektet e tij të kuruara me detaje artistike. Karriera e tij e qëndrueshme, performancat e mbushura me emocion dhe suksesi në trojet shqipfolëse duket se kanë tërhequr vëmendjen e Ritës, e cila gjithmonë ka treguar krenari për rrënjët e saj shqiptare. Ky follow i papritur në Instagram ka ndezur rrjetin me pyetje, komente, ndërsa fansat shpresojnë se lidhja mes dy artistëve mund të shndërrohet në një bashkëpunim muzikor që do të pushtonte tregun shqiptar dhe atë ndërkombëtar.